përgjithshëm. Me Jun Gazeta Kojun ka titull kryesor për sot Amerika shpallëton Grata Berishën. Lotë gjeni në faqen 3. Sekretari Amerikan i Shtetit Anthony Blinken, aktet e korrupsionit nga ish-presidenti Sali Berisha minojnë demokracinë në Shqipëri. Në faqen 4, vendimi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Berishën, Lërzim Basha, keqardhje, bëj thirrje për transparencë të plot. Në faqen 7. Reagimi sekretarit të Partisë Socialiste Taulan Balla, Partia Socialiste, për shëndet vendimin e Departamentit Amerikan të Shtetit, në faqen 2. Ish ministri i drejtësisë Fatmir Xhafaj, drejtësia edhe vonon, por kur nuk haron. Opinion nga Andi Bushati, Berisha non grata, më keq von se kur. Në faqen 7. Kas notarizon vjedhjen e zgjedhjeve nga Partia Socialiste mbyll dosjen e manipulimeve në Berat dhe Gjirokastër. Kreu i Shtetit, presidenti Meta thirrje institucioneve për 25 prillin, drejtësia të funksionoj tani, çdo kush që mbështet teorinë e faktit të kryer është bashkëfajtor. Në faqen 8. Në kryetari Lësis Petrit Vasili, kas është faqe e zeze krimit zgjedhor të rilindjes, në faqen 8 dhe kryshkrim. Drejtuesi Lësis në Berat Ardi Çela, kas vendosi përfundimisht të notarizoj masakrën zgjedhor. Drejtuesi PD-s në Vlorë, Bujar Leskaj Provadian, Rama mbulon krimin e vjedhjes së zgjedhjeve. Në faqen 6. Vjen më tej me gazetën shqiptare, Berisha non grata në SBA, akte e korrupsioni minon demokracinë. Ish kryeministri gjatë 30 viteve në politik, s'ka ekzistuar asnjë akuzë korrupsioni për mua. Akuzat e Blinken edhe familja e tij e papërshtatshme për të hyrë në Amerikë, Basha SBA la strategjik, thirrje për transparencë mbi çdo fakt dhe dokument. Në faqen 2 dhe 3. Premtimi Edi Rama, pagat e mësuesve do të rrisin 40% gjatë mandatit të tretë. Ka shkolla që ka nevojë të rindërtohen, nuk i kanë kushtet. Objektivi është që gjuha angleze të jetë pjesë e lëndëve mësimore që në klasë të parë. Në faqen 12. Agjencia e Kadastrës 1206 pronarë që duhet të paguajnë tokën. Në faqen 22. Ministrja Gjonaj, projektorët drejt institucioneve të reja të drejtësis, administrata nuk u përdor. Në faqen 6 dhe 7. Opinion nga Admir Malaj, si duhet jetë Shqipëria në 2030. Opinion nga Skënder Minxhozi, pretenca e buzëqeshur e Jurikim, në faqen 21 i lezoni këto opinionë. Zgjedhjet Shkodra, një sken krimi 25 prillit. Basha vendi ynë në dhe kryq. Në faqen 5, Vlorë ekzekutimi Taulan Gjikës vetëdorëzohet në polici Skerdian Gabrani. Në faqen 15. Pandemia COVID-19 asnjë intubuar, 73 pacientë dështruar, 8 në terapi intensive. Në faqen 11. Dokumentet ishte përdjekurit lista e re me emrat e 10.000 përfituesve. Në faqen 16. Vjen me telegrafin, lajmi kryesor për sot, ministrit dhe bashkit kanë 140 milion dollar borxhe, borxhlind, dynden dhe zyrave të shtetit për të kërkuar faturat e papaguara nga institucionet qendrore dhe pushteti lokal për shërbimet e kryera. Drejtuesit e këtyre institucioneve shpenzojnë miliona për luksin e zyrave për udhëtimet, por nuk janë të interesuar të shlyen detyrimet ndaj të tretëve, vlera e së cilës arrin në 147 miliard lekë. Ja ministrit dhe bashkit me borxhet më të mëdha. Në faqen 15. Ja si shiten analizat e tamponit pa bërë testim. Skandali. Nëse do të udhëtosh jashtë shtetit, nuk ka nevojë për test, por mjafton të paguash 85 mijë lekë dhe flet analizën. Me vulë merr tek Intermedica, një mekanizëm dhe sekser. Presidenti Republikës Ilir Meta, çdo kandidat që ka përfituar mandat përmes krimeve zgjedhore nuk ka të drejtë të ulet në parlament. Në faqen 3, kryeministri Edi Rama do të mbajnë premtimin për arsimin brenda këtij mandati qeverisës, do të rrisin pagat e mësuesve mbi 40%. Në faqen 2. Për gjakin rrugët nga aksidentet, bilanc lufte me 104 aksidente dhe 70 viktima gjatë 4 mujorit të parë
të 2021-shit në 4 ditët e fundit 8 viktima. Ja prova se si përbinohet vetingu zbardhen lidhjet klienteliste Danila Liut, Pranvera Hoxha, Pustinës, Genta Bungos e Olsi Komicit si grup i strukturuar në manipulimin e procesit vetingut, këshilltarja pranë ekspertëve të ONM-s Anila Liu nuk mund hetoj vetë vetën për udhëtimet më shumë se 30 herja shtetit me burin e pranverës, shoqes e saj të ngushtë dhe i shefin e saj, në faqen 8 dhe 9. Ankimimet zgjedhore në kas KQZ e pranon personi administratës zgjedhore ka votuar disa herë kastrë zonë opozitën për Gjirokastrën, në Beratin dhe Vlorën, Nisbeteja në kolegjin zgjedhor, në faqen 5. Dash pallon grata Berishën në cilësin e kryeministës, si kryeministër Berisha ka qeni përfshirë në veprime korruptive që minuan demokracin. Reagon Sali Berisha, bëni publiket çdo fakt kundër meje. Gjatë të 30 viteve në politik nuk ka ekzistuar asnjë akuzë korrupsioni për mua. Lidhet me SBA janë dëshenta, por jo me të korruptuarin George Soros. Në faqen 6. Felide Istogu, Gillesburg, kujtimet e diplomatit Hajdar Muneka, Kina dhe Shqipëria në dekadat e fundit, vështrua nga perspektiva e sot me nismës brezi dhe rruga. Në faqen 20. Opinion dhe koment, po më kërcënojnë bandat e pronave në Bregdet nga Limos Dizdari. Në faqen 4. Kas është sot fytyra mafjes zgjedhore, shkrim nga Petrit Vasili në faqen 4. Shohim liberalen Berisha non grata. Sekretari Amerikan i Shtetit bën publik shpallin non grata të Sali Berishës dhe familjes së tij për disa pas disa vendimeve të dash për disa zyrtar shqiptar. Berisha bëhet i pari ish kryeministër dhe ish president në 30 vite pluralizëm, të cilit i refuzohet hyrja në Shtetet e Bashkuara. Përmes një reagimi, Berisha shprehu keqardhjen dhe i bëri thirrje sekretarit Blinken të bënte publik çdo fakt. Ai mohoi akuzat për korrupsion brenda apo jashtë vendit dhe theksoi admirimin për Shtetet e Bashkuara. Kas jo përsëritje zgjedhjesh në Berat dhe Gjirokastër, vendosi me shumicë votash që dërzoi kërkesat e PD-s dhe LSI-s për shpallje pavlefshmërie dhe rivotim. Në faqen 5, meta për 25 prillin asgjë nuk ka përfunduar, kreu i shtetit apel për institucionet administrative dhe gjyqësore. Në faqen 4. Mbrenda këtij mandati, Rama rrisin pagat e mësuesve me 40%. Detajet i lexoni në faqen 5. Editorial Konflikti në lindjen e mesme bëhe paguan, por s'ka influent nga Bernd Rigert në faqen 7. Koment, copë za dëshmije nga një lagje i Jeruzalemit në faqen 6. Vjoj me të përdiqmen MAPO shkrimi kërësor për sot Departamenti i Shtetit non grata në SBA Berisha, në cirni çdo provë që keni ndaj meje. Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken me anë të një deklarate ka bërë të ditur vendimin e Departamentit të Shtetit për t'i ndaluar hyrje në SBA ish kryeministrit dhe ish presidentit Sali Berisha, si edhe familjes së tij. Arsyeja sipas deklaratës është ajo e korrupsionit me fondet publike, kur ka qenë në qeveri dhe retorika e përdorur sipas dash që tenton t'i dalë mbrojtje aleatëve të tij dhe familjarëve të përfshirë në korrupsion. Reagon ish kryeministri, bëni publike çdo provë që keni ndaj meje. Ka marrë kërcënime për ndarjen e kufive që u gatua nga George Soros në Beograd. Në faqen 2 dhe 3. Kastrë zonë opozitën, zgjedhjet nuk do të përsëriten. Gjirokastra nuk do të ketë asnjë ndryshim përsa i përket shpërndarjes së mandateve, pasi Kas ka rrëzuar kërkesën e PD-LSI dhe kandidatit të vetëvendosjes për të përsëritur zgjedhjet për shkak të shkeljeve të rënda. E lexoni në faqen 4. Opinion nga Klodian Tomori, suksesi bosh i vaksinave. Dialogu Kurti, bisedimet me Serbin, nuk mund të vazhdoj njësoj si në të kaluarën. Në faqen 14, koment nga Gjergjere Bara, Sali Berisha i emërtuari nga SBA i korruptuar. Situatë tragjike, aksidentet rrugore, 70 të vdekur në 4 muaj. Në faqen 5, premtimi Muzeu për Piktorin Ibrahim Kodra mbetet në letër në faqen 12. Vendime disiplina paralajmëron drejtorin e Partizanit dhe klubin e Laçit kategoria superiore U19, përcaktohet finali Akademia e Futbollit Shën Kolli në faqen 9 dhe 11.
shojmë standardin, dash ndalohet hyrja. Ndalohet hyrja në SBA, Berisha dola kundër planit të Soros për ndryshim kufish në 30 vite, nuk ka asnjë provë që më akuzon për përvetësim të fondeve publike apo korrupsion. Takimi në shtëpinë e Bardhë 2009 në Anthony Blinken lavdëron dhe Berishën për luftën antikorrupsion, Berisha vendimi dash sot pa bazë konkrete bëni publike çdo fakt e dokument. Nuk bërë parasysh provat evidente ka si vendos vullën grabitjes e 25 prillit, në zgjedhjet nuk do të përsëriten Gjirokastër dhe Berat. Sil dhe pako nga emigrantët sekuestrohen në Durrës 123.000 pound cash në një furgon që vinte nga Anglia. Asgjë s'ka përfunduar, meta çdo kandidat që mori mandat për mes krimit zgjedhor nuk mund të ulet në kuvend, shkrim në faqen 7, në kryetari i LSI-s Vasili Kas faqja e zeze krimit zgjedhor, fytyra mafjes zgjedhore rilindese, në faqen 9. Opinion, tri pyetje retorike që zbërthejnë skemën e votimit të shumë fisht, liria dhe vetë projektimi liris nga Grontufa, në faqen 13. LSI Brajmëllari Kas si avokat i krimit zgjedhor u mohuan faktet e deformimit të vullnetit të zgjedhësve, në faqen 5. Refuzimi Kas për Vlorën, Bujarleska i Rama mbulon krimin e vjedhjes së zgjedhjeve. Vazhdojmë të luftojmë për të vërtetën. Në faqen 6 zbulohet dokumenti si nxori Mehmet Shehu urdhrin me rregullat e ekzekutimit me vdekje të armiqve. Bëjmë të merëdon burat e shtetit që bën historinë. Asgjë nuk e mbulon masakrën zgjedhore. Kas i kthyer në bajonetë Ramës ligjëron masakrën zgjedhore dhe votimin 10 herë votuesve të regjimit në Gjirokastër dhe Berat. Banditët e Doshit detyruan ambasadorin të largohej pasi morën peng të riu në sy të saj për vota. Kreu i PD-s Lëzim Basha ka denoncuar një rast në Shkodër në gjatë zgjedhjeve të 25 prillit. Shohim ndërkohë gazetën Integrimi, në deklarata sekretari përgjithshëm i LSI-s Endrit Brajmëllari, vendimi i Kas për manipulim për mospranimin e kërkesës për Gjirokastrën politik dhe në shërbim të rilindjes, betejës do të shkojmë deri në fund. Në Berat është kryer një masakër e vërtet elektorale. Silva Caka, mandati i LSI-s në qargun e Beratit, ndodhet në ato kuti dhe është vjedhur në forma të ndryshme. Në faqen 7. Vendimi i Kas për Beratin Ardit Çela, LSI nuk do të bëj asnjë hap pas dhe do të shkojmë deri në fund betejës për zbardhur të vërtetën dhe për të çuar në vend vullnetin e qytetarëve. Kas është faqja e zeze krimi zgjedhor të rilindjes Petrit Vasili. Kas është sot thjesht zora qore mafjes kombëtare dhe ndërkombëtare që e ka vendin të sigurt pasi asnjë shqiptar nuk e fal që t'i vjedhin votën dhe dinjitetin. Presidenti Ilir Meta, drejtësia duhet funksionoj tani për t'i shërbyer rivendosjes së besimit të shqiptarëve te proceset zgjedhore. Detajet i gjeni në faqen 6. Mirë, këto ishin titujt e gazetave që kishin mbritur redaksin ton deri në këtë orë të parë të mëngjesit. Themi në studio dhe vijojmë programin me telefonata dhe bashkëbisedimin ton të përditshëm me ju në dy numrat e telefonit 04-2344-720 dhe 069-670-24, ora 7:15 minuta. Ju mund të na shkruani po ashtu edhe përmes rrjeteve sociale për çdo problem apo shqetësim që keni në përditshmërinë tuaj. Jemi në transmetim jo vetëm në televizion, kanalin 43, në digital, por po ashtu edhe në radio 96.7 MHz, si edhe në live stream oranews.tv. Kemi telefonat e parë për sot? Ende jo, nuk janë ashtu ingranazhet akoma. Okej, presim vetëm pak momente. Jemi në këtë pjesë të parë të programit, ora juaj edhe për këtë të ende të datës 20 maj 2021, ora 7:15 minuta, 04-2344-720 në 069-670-24. Po, alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, dashur. Urdhroni. Marsh kasën dhe faleminderit që ju kapa. Për t'ju pyetur edhe një herë, mbasi ju morë edhe dje, jam personi nga Elbasani. E di.
E di ndërmu. Shumë interesuar kam qenë dhe me disa e prisa përgjigjen tuaj, nësa ju nuk e di, më tha që... E kam dhënë përgjigjen ndërruar dhe dosjet e ati viti, dhe është e pesta herë që po e japë, dhe më thënë si përgjigje, nuk janë shqyrtuar ende. Janë proces. Kjo është përgjigje dhe serimi nga institucioni. Faleminderit për telefonatën, kemi tjetër? Atëre, mirë mëngjes, zotëri. Mirë mëngjes. Atëre, pyetja ime është kjo. Kam dy javë që kam rënë, edhe kam rënë shumë keq biles. Problemi im është kjo, unë jam në marrëdhënie pune, por unë kam, do më thënë, kam kaluar nga një punë në tjetërën dhe kam 3 muaj të kjo puna, do më thënë, që më ndodhi kjo incident. Tashi, problemi im është kjo që mua raportin nuk më paguhet. Si ka mundësi? Çfarë të thonë, zotë? Më jepni një përgjigje, lutem. Çfarë të thonë? Më thonë që ke 3 muaj dhe nuk të takon. Po, pra duhet kesh një vit në një vend pune, edhe pse s'ka logjik, sepse po që ndodhin këto incidente të rastësishme që s'ia uroj asnjëri si vetë. E kuptoj, pra, edhe pse mua më duket e palogjikshme kjo, pasi ju nuk është ju nuk jeni shkëputur nga puna. Thjesht keni ndryshuar vend pune. Jo, absolutisht kam 3 muaj, domethënë te kjo punë re. Jo, edhe një herë. Po, pra, po më përpara ke pasur një punë tjetër apo jo? Dijon. Sa ka qenë diferenca e ndryrimit? Sa ka qenë diferenca e ndryrimit nga një punë në punën tjetër? As 2 javë. E kuptoj. Atëherë jo, zonj. Nëse do të ishte në vazhdimsi, sepse ju do të figuroni të punësuar, atëherë po, por me shkëputje një javore apo 2 javore, duhet të kesh një vit e punësuar. Po mirë me tash i qa, më falë që ja u theme, po janë gjera që ndodhin dhe ne nuk i parashikoj. Pa tjetër. Ka ligje është janë që për në kështetë jo, tash i më falë, nuk e se i një ju fajtori, po një mësë ka gjithuaj, nuk ka problem. Mirë, shpi falem derit shumë. Edhe juve, qofshi mirë, shkoj me telefonatën tjetër, alo për shëndetje. Alo, mirë më gjesë. Flisni u lutë, mirë më gjesë. Alo. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zonj, mirëmëngjes. Ju lutem, kam një problem në lidhje me vaksinën. Po. Ule pak zërin e televizorit, të lutem. Po, e urdana, e urm falë. Më fal. Nuk ka gjë, vetëm urdhë. E kam bërë të parën të gosha dhe kisha për ta bërë të dytën kur do mlajmëroheshin doktoresha e lagjes. Shkova në datën e caktuar, po. Tan nuk kemi vaksina. Po, edi, është problem në gjithë vendin kjo, zonj. Të lutem, ka afat ajo që kam bërë në të po, parët? Ajo ka afat dhe si pas mjekve. Urda. E dyta duhet të bëhet jo më larkë se sa 2 javë. Pra, e ke datën e vaksinës të dytë në 20? Po, e kuptoj. Ose në 14, po themi, me që për ta po. Ndarë muajin. Mm-hmm. Nëse nuk e bën datën 14 pas një muaj, nëse ke bërë kinezën apo një tjetër, nuk duhet ta bësh më vonë se sa 2 javë. Po këto thonë që do me thanë në fund të muajit mund të vi vaksina, tha jo, kështu që kalon ajo. Kure kishit ju datën, zonjë? Unë e kisha me 16. Në 16, në fund të muajit 30, jeni fix.
E, po s'ma mirë mëndja, se sa jo mas fundit muajt mund na vizë, ta doktoresha. Pra nuk e di, dashur, me gjitha të mjekët thonë që toleranca që mund të shtyhet vaksina është 2 javë pas sa fati të vendosë. Pra, 2 javë, ajo sa 1 muaj e varë, pra, s'ka faje jo gjënëm. 2 javë është. Unë jam nga Durrësi dhe i ka shumë, dhe me thanë, dursak që nuk e kanë arritur të dytën. Është problem, ditë të fundit, por shpresoj që zgjidhe sa më shpejt dashur. Po, sepse dëgjojmë aty që ministria jep kanë ardhë kaq vaksina. Po, pra, ishte një sasi. Mirë, para disa ditësh, por ishte Pfizer. Më falë. Jo, absolutisht, jo, për kundërzi. Të shkot dita martë, rujtë zotit. Edhe ju, edhe juve, shëndet. Presin telefonat tjetër, alo, për shëndetje. Kemi? Në gjë vazi, kush? Edhe njerë. Aha, e kuptova. Alo, për shëndetje. Shkrepe, vla. Ha? Kush do marë? Alo? Alo, përshëndetje. Përshëndetje, po mëse hapë më tani, se u bë si e shpis. Po, mirë mëgjes. Mëgjesi. Urdroni. Rej, për emisioje. Shumë falim derit. Kam i problem. U thuaj. Kam marë për nënë një këmë. Është 5 muaj se kam marrë. Pse? Një kam invalid. Po pse nuk e ke marrë? Do të thotë s'ka dalë përgjigje apo çfarë? Po se di, po. E keni ti. Ku janë letrat? Kam qenë kam pepror. Do të presni përgjigjen i dashur. Ka pasur vonesa atje, kështu që me qindra herë kanë thënë që jemi përpjekur për të marrë një sqarim apo për të stimuluar shpejtësinë e publikimit apo shqyrtimit të dosjes për secilin prej personave atje, megjithatë ende nuk ka asgjë konkrete. Telefonata tjetër, mirëmëngjes, përshëndetje. Po pse dëgjoj zilun? Një Alo, përshëndetje. Prap. Mirëmëngjes. Duhet të bëjë një dy pyetje. Po, pa tjetër, pa tjetër. Ato vitet që kam punuar në Shqipëri, se jam në Itali, po. A e shbez në diçka që të bashkan gjitën? Për momentin, ende jo, ndërruar. Në Itali, në Shqipëri. Për momentin, ende jo, është folur shumë, dhe unë besoj që së shpeti të arrijë një marrëveshje, se s'ka rrugë tjetër, me Greqinë dhe me Italinë, paktën dy vendet ku besoj për shqiptarët janë më të interesuar që të ketë një marrëveshje të ndërsjellë për njëjën e kontributeve. Por deri në momentin që ka mundësi që Tunezia e ka rënë dakord me Italinë, kurse Shqipëria që futet në Evropë. Po ja, ka një lloj, po ka edhe një lloj strategjie i ndëruar, sepse edhe me Shqipërinë kanë rënë dakord disa vende për ta bërë një gjë të tillë. Por në ato vende ku është firmosur marrëveshja, ka shumë pak shqiptar. Më kupton? Na. Sepse ka kosto dhe kjo apo jo? Po, po. Kështu që detyrimisht do doje edhe pak kohë derisa të certifikohet. Por megjithatë unë besoj, kjo është besim personal, që shumë shpejt do të arrihet një marrëveshje dhe me Greqinë dhe me Italinë. Ha. Themun. Një pyetje tjetër, se mundem. Me kënaqësi. Ato librin e punës që kam punuar. Në Kuqova, zi mekanike. Po. A një vetat? Pa tjetër. Çdo dokument i ndëruar që vërteton se keni qenë në një punë të caktuar është i vlefshëm në momentin kur do të çoni dokumentet për të dalë në pension. Çdo dokument. Okej. Okay. Faleminderit. Juve faleminderit. Ditë mbar zotri. Kemi telefonat tjetër në rrit. Në linjë? Cili? Nga Fiksi. Te Fiksi ka ardhur telefonata. Alo, përshëndetje, e kemi rregullon. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ule pak zërin e televizorit. Po. Po, bra. Alo. Urdroni. Jam të shëtë dhe
fliseni qik për punë në Sali Berishës. As kemi politik në emisioni dash. Shtu që më vjen kesh, po këtu e kemi politikën të dera. E kemi derë me sy magjik, po trokiti aty, nuk e hapim derë. Po trokiti ndonjë qytetarë që ka ndonjë problem, dakord. Kemi telefonat tjetër? Alo, përshëndetje. Përshëndetje, si jeni? Urdhroni, mirë. Jo, jam një zonjë këtu në qyteti Patosi dhe kam më tërshëtin që u kam folur, u kam telefonuar një ditë për atër shpinë e vitër. E ke prasysh që i thonë që e shpinë e vitër, po unë ati e kam jetuar ka vite. Po. E ka prasysh kam qenë krye familjare, e kam rritur të fëmijë. Sa kërkoni, zonjë? Cili është problemi? Kjo e këtu në Patos që më ka ndërtuar një ndërtes një person me fjanë me shfutur atje në shtëpi, një dykaqe. E ke prasysh u lutem? Me kumtoj, po të shkoni në policia për më bashkizojnë, do shta e ka me leja, nuk e di unë se çfarë. Jo, jo me leja se ka u lutem, se e digjoj me fjanë mëngjes për mëngjes të emisionin të uaj, që u marri në në suanë të Shqipërisë. Në Vlora e në Elbasani e dhe po, e vërtet, e drejtë është kjo. Me gjitha të zonjë, do shkonin bashki për këto se tek autoritetet policore aty për sepse kanë detyrim ligjor për të marrë masa. Shkojmë në reklamë, rikthehemi pas pak në pjesën e dytë të emisionit. Mirëmi këtu në studio në pjesën e dytë të programit, ora 7:31 minuta, ne jemi si çdo ditë në këtë orë në pjesën e dytë të emisionit me mesazhin e rëndësishëm për sa i përket ujit që ne e përcjellim çdo ditë dhe që Nerti Lek ka vërtetuar. Që është ashtu si duhet. Dhe si ne e themi. Nuk e themi, po e kemi provuar, pastaj e themi. Ju e themi, pastaj e provojmë. Kështu që edhe ju do ta provoni, pastaj na tregoni se cila ishte pra pritshmëria ishte brenda saj që ju kishit në mendje brenda saj që ne kemi thënë apo jo. Bëhet fjalë për filtrimin e ujit nga pajisja Ecosoft Albania, e cila trajton masën 100% ujin e kthen atë në të pishëm, e pasuron me minerale dhe heq çdo pislik, le të themi, që vjen në rubinetat e kuzhinave tona. Ndaj unë them që nxitoni, kërkesat janë të shumta në fakt, edhe gjatë bisedave që unë kam bërë me përfaqësues të kompanisë të kësaj pajisje fantastike, e cila filtron 10 litra ujë në ditë me vetëm 350 lek në ditë që ju mund paguani ose 11.000 lek të vjetra si gjithmonë në muaj, dhe do të keni non-stop ujë të pishëm mbi gjitha të pastër dhe të sigurt. Me kaq pak lek, nuk e di se ç'prisni më. Mjafton telefononi në 0670 40 50 504 dhe do të bëni tuajin pajisjen që do të ofrojë ujë me cilësi dhe të shëndetshëm mbi të gjitha. Faleminderit dhe Kosovë, rikthehemi telefonatave. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Plisni. Urdhroni. Alo, po, zoti Klodi, po ju dëgjoj. Alo. Flisni, zotri? Po, të kuptova. Tani, përshëndes atë vendimin e ati sekretar. Iki me telefonatën tjetër. Ne këtu nuk jemi për politikë ndërruar, të lutem. E kuptoj ndjeshmërinë, e kuptoj dëshirën për të folur, por në këtë emision mua pak më duhet se çfarë ndodh me politikanët, se çfarë ndodh me politikën në përgjithësi dhe specifikisht me njerëz të caktuar. As vendimet nuk dua që ti bëj pjesë e komenteve në studio, sepse unë në këtë emision kam format tjetër ndërruar. Dhe formati konsiston të kallet dhe qytetarve. Pjesa tjetër pastaj, se çfarë bëhet me ish kryeministra, me ish president, me kryeministra aktual, me presidentin, i takon hapësirave të tjera televizive. Prandaj janë të ndryshme gjëra dhe duhet të jenë të ndryshme, besoj, në çdo ekran. Hapësira e politikës ka të vetën, hapësira e njerëzve ka po ashtu rëndësinë e saj, ndaj mos i ngatrojmë gjërat. Presin telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Do të doja të thoshja për një denoncim që bëra para pak një jave. Pa tjetër. Se morë këthe ka kjo. Dhe i dha fiksi ato që thash, i dham shumë. Bënd ca kapje durës kakavi i këte jandej. Me gjitha të, morë këthe ka shumë që unë e kam mullu televizorin. Mos nështë të përgjojnë. Po, përgjim jam i sigurt nga pasardhësi i Sorosit. Doja të thoshja pak për vaksinat. Po ti si Barack Obama që i ka shumë i përgjuar. Po mirë, ja nuk e di Barack Obama. Po më erdhi në mendje nga çfarë. I do ky këta kundërshtar. Ti dëgjoj.
po më thuaj. Edhe do doja thosha për vaksinat. Që kjo është një lojë që ai e bëri për fushat dhe tani ka ngjecë këtu halli. Se njerëzit duhet të ikin me vaksinimin, të hapen rrugët, duhet të ikin. Dhe ky ndihet sikur si pak naqë që të ikin njerëzit dhe thot pengoj me vaksinën tani, si punë zëburimin, unë dua ujë, ai thot s'ka çes në mbyllun. Po. Dhe kjo është halli i popullit ta kuptoj që është loje e atit që ka lënë Sorosi për shpopullimin e Shqipërisë. Edhe pro-rus, ky do shkatrimin e këtyre që po hedh një nga një dhe të mbijetoj të mbretëroj vetë. Andaj, shqiptarët do vazhdojnë në rrugën e, do me thënë, kontraband me skafe dhe nga mali. Po. Me këte njeri, faleminderit. Faleminderit dhe ty. Inshallah e bën shpejt vaksinën që ti ikësh. Shkoj me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Flas nga Italia. Po. Një knajqësi që po flasë me ju se unë dijek për tu e shdo mëgjes dhe shikoj që për kap një shumë temat të mira dhe të nëzeta dhe si aone dhe njërzimi. Faleminderit. Unë kam prindit në Shqipëni dhe kam bërë vetëm një vaksin. Tani kam dëshirë me i marë një talitra ditë se kam gati 2 vjetë e nuk i takoj dot. A ka mundësi me një vaksin mund të kalojnë, sepse këtu kam vënë një ligj, kush ka bë vaksinat mund të kalojnë, dhe e dyta, Shqipëria, a është hapur vë me futur në Itali këto njerëzit që me të ligjë në ligjën e shenjën? Atere, ka një gjë, përsa i përket vendimit pak ditëve më parë, nga shteti italian, vaksina nuk është përfshirë në kushtet për këtë, për të kaluar, por është përfshirë tamponi. Më kupton? Dhe në vendimin e firmosur nga ministri i linjës pak ditë më parë, po në Itali po ashtu, thoshte specifikisht këto që pas datës 16 maj, para disa ditësh, lejohet lëvizja për qytetarët e Bashkimit Evropian dhe ata që janë pjesë e zonës Schengen. Më kupton? Po kështu i na kap dhe neve, po patjetër, sepse ne jemi vizë, jemi me Schengen. Po prandaj po them që nuk është vaksina e rëndësishme, por është tamponi negativ. Më kupton? Megjithatë, sqarimet më teshme, sepse ndoshta ka edhe specifika që ata nuk i bëjnë publike, ja u thotë edhe agjencia e biletave të avionëve, nëse do vimë avion ose tragetit, nëse do vimë traget. Më kupton? Por që parimisht në përgjithësi ky është urdhri i firmosur nga ministri, që lejohet nga të gjitha vendet përfshirë Bashkimin Evropian, Britaninë e Madhe, dhe vendet që bëjnë pjesë në Schengen me tampon negativ. Por jashtohet nga kjo Brazili që ndihet si është situata atje. Po mirë, po tamponi bëhet këtu në moment e merr përgjigje në një bëhet në klinika private i dashur. Ashtu. Po. Mirë, po kështu apo si keni ide sa mund të shkoj? Po diku te 80.000 lekë vjetra. 80.000 lekë? Mhm. Ua. Jemi zënginosur shumë në shqiptar këtu tamponet kanë edhe. Ja kemi mësuar lezetin lekut, ë? Eh? Ja kemi mësuar lezetin leku, them. Bravo, ju lumt. Mirë. Gjithë mirat. Faleminderit. Për... Gjithë mirat i nderuar. Shkojmë me telefonat tjetër. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po. Unë desha të bëjnë një pyetje, ma të të më të shtatim që më shtoj pa më dëshmi. Po. Jam një shqiptar nga Lezhë. Po. Nga Italia. Dhe një apartament vogël gjoja me sara pasaj nuk e ka paguar botëria edhe mundësime ekonomike. Po nuk ka paguar korentin. Në Itali, në qëse nuk paguar korentin, jasë të kohë në ti që është të qera. Kurse përbetari, i zoti lokal i apartamentit, nuk du të ketë probleme. A i ka 5 vjetë që nuk ka paguar dritën. E më thojnë një pak më mundë që në tërë shruk një mëzën qatën. E më në si të lutën. Qëfar, është banes që e keni bler juve? Në kontrata e regut, e regjistrume të noteri, gjithë shka. Po pra, ke bler shtëpia po apartament? No, apartament, në palat. Po, dhe e kishe me detyrimet prapambetura? Ja, në momentin që kam ba kontratën, unë nuk kam si ti kërkoj atit a ka detyrima apo jo. Po nuk përcaktohet në kontratë kjo. Më falë të lutëm?
në kontrat nuk përcaktohet kjo, sepse kontrata është specifike për shitblerjet të apartamentit. Jo, ishte si, me qera, jo. Me qera, jo shitblerje. Nuk e ke blerë, ke marrë me qera. Jo, unë e kam blerë apartamentin, po e kam dhënë me qera. E ke dhënë me qera, çfarë ka ndodhur tani pra? Tani, ai nuk ka pagu detyrimet elektrike, kush e di sa vë gjithë, ku di zhonë. Nëse e ke, nëse e ka pasur me kontratë me qira e paguan që të shkem me të i dashur. E paguan ai? Patjetër që po. Nëse e kishe pa kontratë nuk e njeh ligji atë, sepse kontrata e dritave është në emrin tënd. Tani edhe nëse është në emrin tënd, pa. Ti ke një kontratë që ke bërë me atë kontratë qiraje. Pa. Kështu që i paguan ai në çfarë do lloj forme? Nuk i ka paguar ai mund. Nëse nuk i ka paguar, çoje në gjyqe të marrësh lekët, kaq. Faleminderit. Është shumë e thjeshtë, sepse është në kontratë i ndëruar. Nëse e ke kontratën, për sa kohë ai një person ka qëndruar në banesën tuaj? Pa. Me qira, me kontratë ligjore? Pa. Para si keni, si ka bërë, ti ka dhënë dorë azi besoj apo jo? Para ai nuk i ka dhënë fare se s'ka pas. Po si as qira nuk më ka pagu, pa Allahu qira. Presa vitesh e ke mbajtur me qira? 10 vjet. Ti që ke i paparë 10 vjet e ke mbajtur pa qira? Një 3-4 nuk ka pagu. Po, kam unë një shokun tim që kërkon shtëpi me qira, merren çik se ti që ke. Se ti që ke nuk e di unë. 4 vite pa marrë qira, ç'është kjo? Një 3-4 vjet. Nëse për te batutës, por nëse e ke pasur me kontratë periudhën që ai ka qëndruar dhe i paguan se kontratë të rregull. E detyron ligji i dashur, kështu që mos shakok. Faleminderit. Gjithë mirë. Gjithë mirë. Telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Më është larguar. Presim pak çaste në dy numrat e telefonit 04-2344-720 në 069-600-7024. Alo, mirëmëngjesi. Alo. Mirëmëngjes. Po, ti marrim i numërs, festim, pastaj do të themi. Po, pa tjetër. Një ishë punojnë si telekomit. Përshëndetje. Prej 30 vjetësh. Po. Ngelëm fukara, pak në vodën dhe lekët edhe nuk në bën as aksionera, as gjë ishë, kemi matë Aksioneri ju bon juve, po. As flitet fare, as bëhet fare, kemi ngelë si jetim. Aksioneri ju bon ju, po nuk morët gjë. Po që aksioneri, ne paguam, që bën ata, po nuk e di, pak në smalat as lekët tona. Po ndaj po them, bra. Nuk e di se si nuk analizohet kjo punë, dhe ata janë dhe kaj të varfër, nuk e di, a sponsorizojnë, a si qëfare, ne kemi ngelur shumë, shikojmë telekomin. E kuptova. Falenderit ndëruar, problem që nuk e di nëse do zgjidhet apo jo, por me gjitha të, ne shkojmë me telefonat tjetër, alo, për shëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirë. E pive kafën, apo jo? Një po. Dijo, unë kisha me disa parafoles aty që flasim për me ikje shtetit me babak e me ikje. Unë nuk jam ati mendimit. Më e bukur se Shqipëria nuk asë një vend. Po. Asë nuk... Jo unë që tash jam në këtë mosh. Po im shoq ka shku... Me qina he jashtë ka shku në kone monizmit. Në kone monizmit. Po kur vinte këtu e kishte punën ama. Tu e kishte punën. E kishte punën, po njerëzit nuk ikin për ta ngrënë lek, për prishur lek. Edhe punon, rrishin sa ishte, për të nejtë edhe vishin. Po, mas në demokraci, i than kur dhe me nejtë letrin, kur absolutisht e ka ba në jetë, ma mirë të se rëndi, atë asë një ta nuk është. Po, pra, po, po njerëzit nuk ikin për ta ngrënë lek jashtë, e dashur, jo, ikin për të punuar. Për që shkojnë ati, që punë, po i pret kjo puna që punon këtu, apo i pret në i pun tjetër? Po, po, kur nuk punon këtu, si t'ja bëj? Do u shqet, apo jo? Po, do u shqet, po e gjen punën e gjithan me gjithë. Nuk mos kem pretendime në punë, që do? Me punu është. Nuk du t'ket pretendime në punë. Parimisht, kështu duhet jetë? Ashtu kështu duhet. Puno edhe jeta. Po, bra. Edhe unë që jem në këtë mosh, po t'kisha në i gjanë, të kisha punu. Qa punë mund bërë, si për shembul? Qa mund bëj? Ta ndimoj një person që të më shku në punë me i majtë një fmi këtu në shpi. Na, ti që kemi larkë, se dua unë një kështu. Hajde, më bje djallë makinë, ne kebje se dhe maj unë. Po, pra, po e ka makinë, po. Më shku në kostoja pastaj. Hajde, flet, e ta majtë në shpi unë. A ti e do kështu, ta marsh mere? Ha? Mere? Ta marsh me vetën dhe lipoj.
tre mujtë maj atje, pa më rakte i kam rritë. Katër të, dy të vajzës, dy të djallit, katër dhe janë si poqat, katër. Se jam shumë e kujdeshme për fëmijë. Po të ishe më afër, do ta mendoja. A, shu, a? O të keqe nana, trujtë zotit. Faleminderit shumë, qofsh mirë edhe ti. I uroj të gjithë të rive, më lidhuni në Shqipëri, rruni Shqipnin, se këto alpet i Shqipëris dhe detet i Shqipëris nuk shumë i ka asë dhe një botës. Shumë të bugre janë, fakt. Janë shumë të bugre. Si kam shku në Tamar, me të qikë me një kokë, sa bukurishë Tamara, alpet i Shqipëris. Pa tjetër. Gjënë më bukur nuk ka, këtë ku të shkoj. Pa diskutim. Pra naj, o të ri, rini në Shqipëri, mos ikni. Mos hikni rrinë në vendin tuaj, se nuk që përët kërkush me këra hapur atje. Do ende një rrugëve, do fleni poshtë urave. I qosh e gjitha. Shumë, faleminderit që more. Gjithë mirat. Ciao, ciao. Presin telefonat tjetër, alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje, Klopin. Ule pak zërin e televizorit, lutem. Po e ula. Ule, të lutem, ule. Po e ula. Flisni, ule më ule, ka që vështirë, s'ke pult mo. Alo. Mo e kam ulu, Klotin. Ule. E kam ulu. Iki me telefonat tjetër. Iki me telefonat tjetër, Nertil. Kjo është e tepër, e kam ulu dhe nuk e ulu. Alo, mi mjes. Alo, mi mjes, Klotin. Mjesi. Që u bëjnë? Mirë, mirë. Klotë, dëshat që është soja për diçka të që fund, si e gazetar universal. Falinderit. Për tani dole një plakë dhe tha, me ikë ne jashtetit. I dhe shumë mirë për punë, që mi tonë punojnë në nej. Po beso që për punë i gjinë, së së di. Lekë u fitohet jashtetit dhe qefi bëhet Shqipëri, unë e thamë ka, me lekë. Po s'kemi lekë dhe zbohet që të Romi. Po, edhe ta që... Jo, ja ka arrit mirë qenje dhe i lumët, të miva, buri ta. Unë desha këtë problem shtroja, Klodi, që se ka mundësi. Unë e kam familje në nej, dhe i mosh 57 vjeç, jetoj vetëm këtej, dhe aplikova të jam dokumentën në ambasadë Gjermane, dhe ato kanë bu i kriterë gjuën. Ta një imaginoj e ti e vetë kërë familjarë, unë vetëm këtej mësot, apo të rimenja të këfmitë. Po, po. Ti mund të azjedhim, unë mund po pse... një të nëvjej hadi këtej, vazhdo në kurset. E gëtoj, po pse nuk ikën me... Me pasaport dhe të bësh dokumentet atje, si kundër kam bërë shumica. Po nuk pa bon, kam ikë disa, se kem parasysh si të rishë vetëm në shpi. E kam bon, nuk e bëjnë. Do t'jesh në ambasadë shqiptarëm, kanë thonë. Dhe arrita i dërzova letrat, dhe thonë gjitha dokumentat gjitha me paga që i kërkëshin ato, kjo parasysh, dhe më thonë tani do t'gjua. Tani i thashë uzojnë, unë familjën e nesh, mi të nej. Vetëm rri këtej, si të të mësej, a më rrimenja të fëmit, apo të profesori, ku dëmja për gjuhën. U mund t'jem maj qeta ndej, tham, edhe mësej, paka shumë. Da i thash pra që mund t'jeni atje dhe të... Ja thash. Po ju keni provuar të që keni shkuar dhe... Kam shku disa erë. Disa erë dhe që dhe koha pandemis, dhe nuk i fshin zirje, forqin me telefona. Ta thash po që se e kjeti që kjeri shumë nga kjesh me e njekë si problem që... Jo, është qështje që nësa jo është vendosur si kusht, s'ke që fari ndjekin dërruar, kupton se nëse kusht një ambasadës të që një ndër kriteret për të vazhduar procedurë e dokumente për gjua për një person që të shkoj, kjo është... Si s'ke qari bën. Unë thash që mos ndoshta do t'ishtë më thjesht, sepse kam dëgjuar shumë raste edhe të njohur, që kanë pasur familje apo të njohur në Gjermani. Ka shkuar dhe i kam bërë dokumentet për ajande. Mirë, më gjerë dhe faleminderit. Shumë faleminderit juve, ndërruar, uroj që të bashkuar sa më shpejt me familjen. Shkoj me telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Shlarguar, 04-2344-720-069-670-24. Një pjesën e dytë, ora 7:49 minuta. Alo, mirëmëngjes. Alo? Përshëndetje. Që ka zgjuar shpejt i vogli, mirëmëngjes. Ja. Për atë personin që foli pak para meje, ishte vërtet, se i kam qëna të rritur dhe asë njëri nuk është më bonë. Dëtëronë të smitë lëgohen. Po? Adë, kjo është gjenja në Shqipëri, jenë gjithë pa punë,
nuk kalo këto vendin tonë. E kuptova. Detyron që gjithë rinia më shumë janë më thonë se sa këtu në Shqipëri. Ofensia është e papame. E kuptova. Mirë. Faleminderit. Juve faleminderit zonjë. Shkojmë me telefonatën tjetër. Mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, Klodi. Mirëmëngjes. Përshëndetje, Klodi. Përshëndetje. Kemi një problem nga fjeri flas. Po. Zërin televizorit ulen çik, të lutem. E kam ulur në fund fare. Ule. Po. E kam ulur në fund fare, s'ka zë televizor. Flisni tani. Punoj me një firmë private këtu, ruajm objektet e Albetrorit. Ne kemi gjinë 10-torin pa paguar. Që nga 10-tori pa marr pagesat. Po çfarë ju thon? Thon që nuk ka paguar lekët Albetrori. Në një kohë që pushet e Albetrori janë të gjitha ndalur, se janë mbushur depozitat dhe pushet fondit janë të gjithë ndalur pushet. Tani nuk e di se çfarë bëhet aty. Pupu. Kishte ndodhur në të kaluar apo është hera e parë që ndodh? Është përsëritur, edhe para 10 orës dhe tani. E kuptova. Okej, okay, të pyesim ndërruar. Shumë faleminderit. Për telefonatën shkojmë me tjetrën. Alo, përshëndetje. Alo, no diem një sjosta. Ku je mo? Po i to që është kjo. A? Ka dalë të me plak, i ka i pap. Qa ke bërë? Tupi, këna dalë me plak. Ku ke dalë mo? Në balkon, i ka i pap. Në balkon? Po, po. A, sa mirë. Thasë në lokal? Jo, ma ka lokale. Pse? Jo, ko, ka në gruen lokal. Si nuk shumë gruen lokal? Ua. Ja, të janë. Ta një shkojnë burat. Si? Jena fanatik. Oh, po ti shkonë, e? No, e, kotë, si dorë koha. Ne, varet nga koha, thë. E, po. E pas ke gruan, jo fanatike. Ja. E, po mirë. Mirë. Edhe në rëtini mire kemi. Po, jo, më do një kjo vajza këtoj. O sa është të më sa është aja që duna me mu presidente. E, po Kastilet ka, nuk të ka dalë njërtili. A thua? E di poshtër. E shi poshtër, e di. E di. Po i në të të tonë, për e rrë të të tjera. Si të them se të gjosh me shkuputje? Ju rrë të mëve zë të tonë. Shumë falinderit. Falinderit sa të tonë. Rofsh. Respekt të për ju i shkala. Tanat mirat, pra. Të rrë të zëti. Edhe ty. Presim telefonat tjetër, mëngjesi. Alo, mirë mëngjes. Urdhroni. Ojtë dhe tua, jasë nga Italia. Nga Italia, po? Jam një larguar që ka 26 vjetë, që jetoj në Itali, po kam punuar, jam 64 vjetës. Aha. Kam punuar në sus në lasë, 14 vjetë. 6 vjetë kam paguar kontributet. Dhe duhet të një informacion të që ishë një dekuar e jetë informacionet të shumë të veshë. Për qëfar informacioni ke nevoj? Informacionet duhet të ti, unë jam 64 vjetë, duhet të ti, me që mod që fillon praktika e për të dalë në si asintar të një punuar në Shqipëri, në shkosë 65 vjetë, në fakt në për para duhet të rrinë në Shqipëri unë që për njës praktikën dhe të dokumentat për ato vite që kam bërë vëndë kontributin. Pa vërësi se këtu kam 26 vjetë distribuuar në Itali. E, kuptova. Atëre, mosha për dalë është 65 vjetë. Për burat. Po? Më kupton? Po, i dëkuar. Ndërko, përsa po? I përket viteve që ke në Itali, për momentin nuk ka një marveshe që një kontributet e ndërsila mes dy vendeve. Më kupton? Është folur shpesh që do ketë apo kështu edhe unë besoj që do ketë shumë shpesh një marveshe të tillë. Për sa i përket dokumenteve për të bërë, ato nuk duhet ta kalojnë vitin. Pra nëse ti del në janar për shembull, nëse në janar mbush moshën 65 vjeç, duhet që brenda vitit mbush 65 vjeç në maj. 65 vjeç në maj. Sa kohë përpara duhet vitë të ke? S'ka lidhje, nuk ka lidhje me kohën përpara jo, i nderuar. Nëse ti i ke të gjitha dokumentet. Ja, dëgjon pak, të lutem, se largësia më duket se krijon dhe probleme edhe me linjën.
Nëse ti ke në rregull dhe do të mbyllësh pensionin me këto vite që ke, nuk është nevoja të vish përpara, nuk është nevoja të vish përpara, para kohe pra. Por mjafton që aplikimi për të dalë në pension të bëhet brenda vitit. Në mënyrë që pagesën e pensionit ta marrësh në momentin kur ke mbushur moshën për të dalë në pension. Pra mora shembullin konkret, nëse ti në maj bën 65 vjeç, duhet që të aplikosh brenda vitit në mënyrë që të mos humbasësh asnjë ditë, javë apo muaj. Sepse nëse të kalon viti pa aplikuar, nëse të kalon viti pa aplikuar, automatikisht ky vit do të digjet. Dhe pensioni do ta marrësh në momentin kur ke aplikuar. Po. Unë e di çka po shohim që nuk e kam të qartë. Unë tash kam punuar 14 dhe kam paguar në 6.20. Po shkolla e lartë. U quhet. Atëre. Ata që kanë marruar që kanë qenë mësuesur punën në vitin e punës. Atëre, në bazë të ligjit të sigurimeve shoqërore në Shqipëri, shkolla e lartë si vit pune po themi, quhet vetëm për gratë dhe vajzat, për burrat jo, për burrat quhet vetëm ushtria. Po, do të llogariten të gjitha i dashur. Do të llogariten të gjitha do të llogariten. Po. Jam shumë vonë me kohën televizive, faleminderit shumë që more. Shkojmë në publicitet, rikthehemi pas pak pjesën e tretë. Jemi këtu në studion, pjesën e tretë, ora 8:01 minuta 04 234 720 dhe 069 670 24. E telefon ska gjelën në sfond, ne presim telefonata. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Urime për emisionin. Shumë faleminderit. Me thënë të drejtën, desha të fritja pak për këtë lajmin që na shokoi nga Amerika. Nuk na duhet fare, po fare dashur. Ashtu ë? Jo, për politikë, jo s'na duhet ky lajm, por nuk na duhet për politikë në përgjithësi, se nëse më thuani. Jo, zgjënjer për faktin. Po s'mo duhet fare zonjë, kemi telefonat tjetër. Në rregull. Fare, të lutem, me shumë respekt dhe keqardhje, por sinqerisht nuk më krijon asnjë lloj emocioni, asnjë lloj, nuk jam, duhet i përmbajmë formatit, të lutem, e kuptoni? Ka vite që e bëjmë këtë dhe duhet që ta ruajmë, se nëse më thoni një arsye që mua të më bind, që ta lë fare për flasim për gjëra që në fund të emisionit nuk do na sillin as i produktivitet, çdo më thon, unë e di që këtu në audienca, do më thon, është ndarë në pro dhe kundër kësaj që ka ndodhur. Edhe çfarë pastaj? Ku na çon? Na çon gjykundi, nuk na çon as gjykundi. Është gjë që është bërë fakti kryer, mbaroi aty kaq është vetë. Por mua nuk është këtu vendi në këtë program për të bërë as analiza, as për dhënë opinion apo qëndrime. Ka boll hapësira të tjera që mund të shfrytëzoni pa merak, nuk më komplekson fare kjo. Unë dua që këto 120 minuta të dëgjosh shqetësimet e njerëzve, sesa shqetësimet e politikanëve. Shkojmë telefonat, alo, përshëndetje. Alo? Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Zërin e televizorit ule pak, të lutem. Nuk kam zë televizorit. Okej. Okay. Ndoshta është. E kam të ulur fare. Ndoshta vjen nga telefoni. Jepi zonj. Ne. Unë flas nga Torino, nga Italia. Po. Edhe kur të shohim ti Floydin në mëngjes, nuk e ke ide, nuk e ke ide sa të kënaqur jemi. Shumë faleminderit. Je një njeri për sot. Faleminderit. Je, nuk di, je një angel. O bobo, lëre. Ne, për neve, që të shohim nga lartë si je një engjël, se çfarë thon atje nuk na intereson shumë. Po për neve je një person i paarritshëm. Shumë faleminderit, e vlerësoj shumë. Megjithatë, dhe kisha një nevojë, kisha një hap për të thjedhur. Më thuaj. Burri tim i ka skaduar pasaporta para një viti. Po. Tashi duam me shkuar në Shqipëri të marrim pensionin, kemi 20 vjet që kemi shkuar fare. Mhm. Çfarë rrugë mund të zgjedh? E para duhet bëni një aplikim për pasaportën e tek Albania zonj. Po? E portali qeveritar i Albania dhe aty ju njohin pastaj me procedurat e tjera se çfarë duhet bëni për të ardhur në Shqipëri. Më kupton? Por më përpara duhet ta bëni këtë aplikim për pasaportën.
Vetëm aplikimin. Bëhet përmes portalit qeveritar i Albania. E keni aty dhe e gjeni kollaj, nëse nuk dini ta përdorni, besoj se keni dikë aty të afërm që mund t'ju ndihmojë. Kam Smith. Super fare atyre. Dhe kështu funksionon e nderuar. Megjithatë ju jeni në pension apo jo? Po. Unë ju sugjeroj që mos e zgjasni shumë sepse nëse kalon 3 vite pa e marr ju digjet. Ashtu. Periudha e 3 viteve, pra nuk e deri në 3 vite ke të drejtë që ta marrësh pensionin. Nëse kalojnë 3 vite, kjo periudhë 3 vjeçare të digjet automatikisht. Këtë gusht bëjmë 2 vjetë në. E, po mirë, pas ke kohë atëre. Do me thënë me këtë pashaportën e vjetër, neve nuk mund të kalojmë, edhe kur të këthemi me të re. Më për para do të bëni vetëm aplikimi, është pa kosto, zonjë. Aplikimi. Bëjni aplikimi se nuk ka kosto aplikimi. Te kjo bëjnë. Jo, nuk është puna për kosto një. Jo, po them që se ndoshta e ke të pa mundur nga ana infrastrukturore për të bërë pagesën, kjo është ideja. Pa jo se keni problem. Shumë faleminderit. Edhe juve faleminderit shumë. Gjithë të mirat. Shëndet. Presim telefonat tjetër, alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po, Klodi. Po. Sa në dukë biznesë, lëviz pak nga dy kuje se nuk e valë, të lutem. Alo. Po, flisni. Shlarguar. Shkoj me telefonat tjetër. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Po, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Urdhroni. Për emision e kam marrë. Po, flisni, bashkë jemi në emision. U? Më fa të lopi se... Se pata në nëmi e kujtova të ofisje me atër të telefonat. Po, më thuaj. Unë jam e të pletaj që qërë seksi e Tirana. Dhe në mos ga bojnë këmi... Me folë një dyre në jetë pashkë. Kush jeni ju edhe njërë? Unë jam këzim barë, kërë taj shëqetës taksive të janë. Aha, po, kemi folur disa herë. Kemi folur pashkë, disa herë. Edhe është pak interesantë dhe mëna gjithë matë të sëri. Jo vetë për probleme dhe sëri, probleme vaksinimit të shëbimi të aksive dhe transportit publik si prit, akoma nuk ka filluar e imaginon. Do të me thëmë se sfaremi duhet i dhëmë në kësaj. Po, bra. Është pak e tukse që bëhet eme dhe po vazhdojnë vaksinime të të u bënd 600,000 këtu në tjetë në Shqiprin dhe ata që punojnë të asë publik asë kush nuk është vaksinuar në emër të asë të publik jo ata pensionista që e kanë mbusën moshën që janë vaksinuar të tjesë që e mbusën moshën po bërë dhe është pak e tukse që bëhet eme prapë që zeshe nuk të gazetarë që të stadionës e të janë dhe vetë kisha të si da bërë në një sensibilizim në misër të tuaj. Shumë mirë bërë. Dhe ishë këne si në klasën pa për klasën në kemi frikë në askus, është një dretë në takon me liqë, po pa marësi se ta në ilizojnë, se më rrëma për tjene. Po pra, pa tjene. E para. Nëse e dyta është kjo, që ose e morë e vesë, më dhe në morë vesë e pasurat në lajme tuaj, që u bërë ndryshime shumë të mëdhaja në kodin rrugor. Besoj se të gjithë e pamë se sa bukur kësë në ndosur gjoba nga të mpaj ma gjithushme, dhime gjoba që e kalon dhe dyfis në rogës minimale të Shqipëri, shumë mirë ka bërë, sepse sfeve duen gjobitur, duen të amam, duen gjobitur për të parandaluar takë. Ajo që më bërë përshqipje e shkjo, sepse në këtë rrugor, nuk të gjoba as kun dhe qofte dhe një nen, po. Për të dënuar, ose për të gjobitur të gjitha ta që kryen se bimin taksi në njërë të pali që nësuar një. Të gjitha ta që punojnë për kompani dhe i janë të papa isur me dëshmi dhe aksisi e për patenë për kace. Asë që nëjë të njëmi, asë nëjë gjerë atua, se ta janë jashtë kësaj qeverie, jashtë policistetit. Sepse ata që i vendosën të në në këto gjerë, janë specialistë policistë në mëzgabohem, specialistë transportit. E që disme të me dhemë, po kjo duket që kur i bje që transporti publik në Shqipëri duhet t'jeni pavarur fare nga askush, askush nuk çan kokën fare, as për skandalluar jo, se s'bëhet dhe fare se me këtë treguam edhe një herë që ata e kanë ligjëruar informalitetin në Shqipëri. E kuptova. Këto vetë e kanë ligjëruar. Fakti që nuk u bën një lloj ndryshimi më i vogël. Që thuaj të paktën rreth zotëri. Po bra. Ata që kryejnë transport publik në mënyrë palizuar e kanë gjobën nga kaq deri në kaq. Absolutisht në botë. Mund t'jo bidesh për celularin, mund t'jo bidesh e qartë, okej. Që t'jo hapsirës e tjerëve, me mirë kuptim, kuptohet. T'falenderoj shumë për telefonatën. Shkoj me tjetërën, alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Lodi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes.
Desa më shtruaj një problem këton postrik në Shkodër. Po më thuaj. Si ka mundësi, valla, si 2021 bëhen rrugët e fshatit pa trotuare. Kanë një shkollë të shkuana dhe magjia, janë fëmija që shkojnë në shkollë. Edhe ecën e për rrugë. Po. Se s'ka trotuar. Si ka mundësi, sot më bo rrugë, ashtë bëhen një rrugë e re, dhe prap nuk bëhen trotuare. Me kuptoj. Edhe kisha edhe një, më ushtrua një problem tjetër për doktoratën e lagjes këtu. Si rregull, unë kam punuar jashtë një 22 vjet. Po mirë, po doktori kur del në orën 8 rrin detyrë edhe deri në orën 2 si e kanë orën nuk e di. Këtu dalin e futen në kafe më vëlla, e rrin deri në 9 gjys rrin në kafe. Ku? Në zonën tonë që tash në Bosritë. Si ka mundësi si këta dolin rrinë për kafe e nuk dolin nuk rrinë vend punë? Me i kërkuna në për kafe që ku janë të di kafe. Si është që a paguhen me taksat tona apo s'paguhen me taksat tona? Qartë. Vallajnë për mua shumë problem. Unë kam jetu jashtë dhe e kam pa se si jetu e jashtë, por këto unë kam një ka marë tash 9 vjetë që jetë e këtu vesh, jam po me i prapë. Mas me nejmo këto se shumë problem. E drejt. Mirë, nëse s'ke diçka tjetër, falenderoj për telefonatë. Jo, faleminderit. Gjithë mira ditë mbarë, zotëri. Shkoj me tjetërën. Alo, përshëndetje, mirë mëngjes. Alo, përshëndetje. Po? Flisni, lutem. Alo? Alo, mirë mëngjes. Po bashkë jemi, më flisni, zotëri. Do flisni apo jo, jemi bashkë, zotëri. Alo. Alo, mirë mëngjes. Më ka flisni. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Nuk e kupton që jemi bashkë. Alo, mirë mëngjes edhe njëherë. E bo, e mbyllim atëherë. E mbyllim. Shkoj me tjetër? Po. Kush? Ndoshta. Alo, përshëndetje. Unë s'kam pasur vetë në shtëpi. Alo, përshëndetje. Okej. Okay. Alo, mirë mëngjes. A më në t'i lëshoje? Ha? Kush e blokoj? I fusim kështu pa... Opo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, për duke kasë me Kodi. Po bashkë jemi, zotëri, flisni. O, Kodi. Më thuaj. Unë jem në Durrësi. Qofshin ndëruar? Po, flisni tani, mos bëni bashkë bisedim me njëri tjetër. Në uli zërin televizori dhe flisni. Po jo, pa nuk po flas me tjetër, po flas me burrin tënd. Ai sot po flas me tjetër. Jo, more me ty po flas, me ty. Po këndi. Hë. Kam zonën, kam djem kem çu te fjali, më kanë hedh kem ty në shtator. Po. Edhe kënd jetë të i ke duhet di mosul në Tirana, në në fjali, po, për asysh. Po. Edhe kam kënd kam çu Shem përpror, përpër 4-5 muaj, a ka përpër përgjigje? Ka pasur vonesa ndërruar, pra ndaj edhe vonon përgjigje. Si e ka emrin bashkëshortja juaj? Fiqerete. Fiqerete kush? Sheshi. Sheshi? Po. Okej, okay. Mirë, shumë faleminderit. Shkoj me telefonat tjetër, alo, përshëndetje. Nëse kemi, kemi? Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Po? Do zhidi në Klodin. Po, bashkë jemi, zotëri. Klodin, kam bërë një kërkesën fora para një jave. Po? Për kadastrën e fjetë, kam një legalizim shpish, kam 3 vjetës, kam e përgjigje.
Eshte treta herë që të shqetësoj, prandaj. Bëhet presi përgjigjen zotrin nga kadastra sepse kemi thënë disa herë që çdo aplikim për certifikat pronësi apo për certifikat legalizimi është specifik dhe në pothuajse të gjitha rastet që ne kemi pyetur në kadastër për probleme të tilla na kanë dalë me probleme të cilat institucioni ja u ka komunikuar. Kështu që secili ka probleme me legalizimin apo me certifikatat e pronësisë duhet shkoj dhe të ndjek procedurat e kadastrës. Shkojmë telefonat tjetër. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Alo. Mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje. Këtë nga Petroli, po nëjë salë Petroli. Po? Të gjithë situacionat u për vakcinimin organizohen bukur nga qeta dhe nga tëra, po për punojnës salë Petroli që janë të organizuar të gjithë, janë kati 2.000 punojnës, nuk ka sindikat që të merret me këtë lloj. Kemi një sindikat formale, cila vjen fshehur zyrin çfarë dhe ikën, nuk duket fare. Po ta bëjmë publike që të merret konsiderat bëhen vaksinat e popullit, të këtyre punëtorëve të gjithë. Mirë do ishte në fakt? Qa kisha të thoshtë që bishalla bie në veshën e drejtuesve të gjithë që të organizojnë të zgjedhjet të këto. Po pra, shpresojmë. Këto vaksinat bëhen për gjithë punojnësit që rrinë me tre turne në punë e gjuna në zonë. Shumë faleminderit. Presim telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Shtarguar. Jemi pritje telefonuesve në 04-2344-720 dhe 069-600-7024. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje, flisni, lutem. Përshëndetje, Klodi. Po. Si e kaloni, mirë? Mirë. Jam i banori Tiranës dhe gruaja ime ka mbushur 61 vjeç në 8 maj. Po. E sa muaj, kur bëhen dokumentat? Në korrik del në pension, mund t'i bëj që tani, kur doj. Në korrik, e 2 muaj, do me 2 muaj shtore? Po, 2 muaj. Falendet, jeni respektuar. Edhe ju falenderit, shkoj me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. S'kemi. Prapë. Okej, okay, alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhoni. Flisni, ju lutem. Alo. Flisni, urdhoni. Jam i pensionist në bashkia e Poliçanit. Po? Dhe kam dalë në pension. Një po kam dëgjuar që kam marrë një dekorim. Më takon shtesë pensioni shpërblim për dekorimin. Jo, i ndërruar, jo, nuk... E kuptova. Më kam pyetur edhe disa të tjerë për të njëjtin rast si ju, por jo, nuk ka ndonjë përfitim specifik nga dekorata, janë honorifike, le të themi. Faleminderit. Shkojmë me telefonat tjetër, mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Flisni, ju lutem. Të nxjerr nga situata, ja. Po thuaj ti. Alo, përshëndetje. Se bëjmë? Dy herë është në plejo. Kemi telefonat? Më dërgojnë dhe voice message, po nuk e dëgjoj dot tani, kështu që... Po... Të marrë mjeshtri tani. La situazione politica non è buona. Alo, mirëmëngjesi. Ej. Ej. Zgjohu shqiptar. Ja, je telenora. Po. Hajtë mo. Ja. Më thuaj. Kam një problem me Magjegu Shpia në 2015. Kam bërë gjitha dokumentet dhe nuk kanë në manë asë një fatë për në kërgje. A mund në... Qëfar dokumentet? Qëfar dokumentet, zëndri? Qëfar dokumentet është bëhet fjallë? Kam bërë gjitha dokumentet dhe e shpijës. Për gjitha edhe gjonë që kam bërë, që jem djekë,
dhe një në qunë në bashkinin me aty të në gjënë dhe një kënë kërë që fatë të gjizën. Mhm. Po qëfar të kanë thonë, ke shkuar? Po në? Ke shkuar, thëmë, dhe institucionit, qëfar të kanë thonë? Jam shkuar, jam të jonë, jam kënë të jonë, të e ministrën jam, dhe më kanë thonë që të të dëmanë të asoj, janë komisionit edhe përfikimit, kanë thonë që e kërë në bashkinin, e kërë të... Në emër të kujt është, në emër të kujt është bër? Ola? Në emër të kujt është bër? Në emër tëm personal, Kol Marin Pemaj. Kush? Kol? Marin Pemaj. Marin Pemaj. Pa, Zak Begut Bunç. E kam gjithë dokumentet të shume. Ku banoni dhe njëherë? Ola? Ku banoni ju? Zak Begut Bunç. Okej. Okay. Mirë, të falenderoj shumë për telefonatën. Shkoj me tjetrën. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, zotëri. Jo, e për emision. Faleminderit shumë. Po si kam më thimë në këtë drejtësia shqiptare që akoma ne kemi deputet edhe vetar bashkisë që kanë qenë trafikanta femrësh edhe droge dhe merë me gjonë i dvogra. Por të bëhet një drejtësia shqiptare, më bërë. Po. Kemi të bëtet gjiknuaj në këta të bashkive të fillu me rrosat dhe me të tjerë. Janë të zjedur ata i ndëruar? Por në? Janë të zjedur, them. Po janë të zjedur, po... Si të bërë? Këtë jetë Shqipëria. Shqipëria e Tiranës, këtë jetë. Shqiptarët e kanë dorë i ndëruar? Të me jemë të përshnes për... Tani... Të me që honë të gjenë një punë në bashkë. Shumë farem derit edhe juve. Tjeni mirë, shkoj me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Po. Ja, kemë më para një, dy, tre javë, që i ka shabë, ta ka thonë për hipotekën e durë, që kemë ta që e ka dhe që dini që ta të mëjtën dhe asë një gjithë se shbë për e thasë. Për qëfar është? Për qëfar e keni dokumentet? Për? Për një qërivi ka të tokën, për bëtë të gjithë. A, e kuptoj, e kuptoj. Te kadastra i ndërruar, ju luda, me kemi thonë disa herë. Presin telefonatën tjetër, alo, për shëndet, i mëgjes. Alo? Flisni, ju lutem. Alo, mi mëgjes. Alo, mi mëgjesi. Urdhoni. I frikje kisha. Pa tjetër. Flisni. Me personat për shumë që nuk i kemi bërë dhe gjithë punë në jetë. A ka në të mëzën minimal? Në kur të bëni 60 vjeç. Një 70 vjeç, më falë. 70 vjeç, që është pension minimal. Ose mund të kontribuoni, deri sa të plosoni 15 vite. 15 vite? Po. Edhe më shumë, o, s'ka lidhje. Më kupton? Okay, po të mora rrështë. Shumë falim derit. Falim derit. Në gjithë të mira dhe për ju, presim telefonatën tjetër. Alo, për shëndetim, më gjesë. Alo? Alo, bim gjesë. Alo? Po, për shëndetim, e zonjë. Dua të flas me Klodin. Po flisni. Alo. Urdhroni. Ule pak zërin televizori, zonjë, se nga trojme pastaj. Ule zërin. Jemi pensionist, jetojmë në Berat. Po? Ja. Ule. Jemi pensionist, jetojmë në Berat. Dhe duam të ikim në Itali se kam burin të sëmur. Mi po këtu në thonë që të bësht taponin me lek. Ne në jemi pensionist, 230.000 lek marë tër muaj, në burë e grua. Po. Si t'ja bëjmë halin për këtë vaks edhe atë tamponin? Duhet bërë tamponin, zonjë, për para. Po, është me, ashtu me lehtë mërë të keqenë një. Si t'ja bëjmë atëre? Urdra? S'kebi qëfar i bëjmë, zonjë, duhet bërë pa tjetër. Po, e di që duhet të bëjtë, po janë me lehtë, nuk ka mundësi që na të meni ishën lepsin që të nashtu një që këna lepsoj. Bëhet në privat, zonjë, edhe privati e ka me pages. Urdra? Tamponi për rastet të tilla bëhet në klinika private, jo në shtet. Faleminderit, keq. Faleminderit edhe juve, dashur. Shkoj me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Desha të bëja një pyetje me që jeni pak të informuar me këto rregullat. Po. Kam 6 muaj që kam aplikuar në hipotekë për kalim emri nga një emër në tjetrin. Kanë dalë këto kartat e reja, këto certifikatat e reja që sa persona janë, aq certifikata merren.
Një nga ka ardhë, një ju bëj 6 mujtë nga ka ardhë. Shkëm ke noteria, thotë, unë s'kam që atë bëj vetëm me në përmjet aplikimit e Albanias. Atjes në lejoj të shkojmë neve komunikim në ipotek. Si bëhet këti halit, vëti që ku të meremi vesh, e Albania, Albania, për Albania, për në mbaron pun, kjo është problemi. Aplikimi dhe një për çfarë ishte? Për shpinë, tash i ka dalë ligjëri, për shpinë ka dalë ligjëri që sa persona janë të rritur, që kanë emrin ipotek, aj certifikata duhet merë. A, po, po. Unë jam dy veta, më ka arë për njërin, së më ka arë për tjetërin, kam 6 muaj që kam aplikuar. Atëre, tash i them noteri, noteri jam thotë, unë s'bëj dot gjë vetëm në përmjet internetit. Atëre, sepse ka dhe një gjë. Aplikimi në fillim, për sa emra është bërë, zonjë? Ka qenë emër të një personi. A, kuptoj. Më falë, ka qenë emër dy personave. Buri ka ndruar jetë, edhe ja pati lënë testament djalit. Ta shi erdhje djalit, imja që isha person që janë në... Duhet aplikoj noteria, zonjë. Duhet aplikoj noteria, duhet bëj noteria sërish aplikim të ipoteka që dalë... Ka bërë dhe sot. Që duhet më vi nga hipoteka se çfarë veprimi unë duhet të bëj. Jo, 6 muaj. E para, e dyta. Zonj, më dëgjo pak tani, se si bëhen në raste të tilla. Noteri aplikon, por që tjetë edhe personi ose personat e tjerë të rritur, pjesë e certifikatës së pronësisë. Më kupton? Dhe më pas, në sistem, elektronikisht, hipoteka ja çon noterit. Më kupton? Ose me pos, varë si e ka. Nuk ka lidhje me Albania kjo. Mjafton të aplikoj noteria dhe e qonë hipotekë. Hipoteka, shumë kënë dokumentë, shumë mirë. Na ka ardhë për njërin, paguam 15.000 lekë, të duhet paguaj e prapë për tjëri. Po, ka aplikuar, ka aplikuar, në parë ka aplikuar për njëri, zonjë edhe njëri. Po, jo, për të dy ka aplikuar. Po, s'ka mundësi që ka aplikuar për të dy dhe të ketë ardhur për njërin. Ose ka një parregullsi aty, sepse ligji i ri nuk të lejon që të jetë me një. Po. Më lë një numër telefoni të regjia, zonjë. Po, faleminderit, edhe një pikë. Edhe juve. Jo, jam në reklamë, jam shumë vonë, zonjë, kërkoj ndjes. Ose prisni në linjë. Shkojmë publicitet dhe jemi pas pak në pjesën e fundit e emisionit. Ne jemi këtu në studio në pjesën e katërt dhe të fundit të programit. Ora juaj për sot, ora 8:32 minuta, 04-2344-720 dhe 069-670-24. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Kemi telefonat? Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirë, na janë bllokuar të dyja linjat, nuk e di pse. Megjithatë, ne presim edhe për këtë pjesë të fundit të programit, ora 8:33 minuta. Ashtu si çdo ditë dhe për këtë të njëjtën datës 20 maj 2021. Kemi telefon? Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjesi. Do të thari për minuta tëra për të kapur linjën e lirë dhe më pas e mbylli. Okej. Okay. Shkojmë me tjetër, kemi? Alo, përshëndetje. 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 Me Klodin do të lëpash. Në bashkë kemi. Ju faleminderit, durim e bërëmi gjëmi. Faleminderit. Unë duhet bërë një pyetje. Pa tjetër. Një ka punuar gruja në kooperativ edhe ka disa vite punë. Për dhe vëritin e këtyre pensionimi i matë, kur ke mbushur 37 vjetë, për shumë dhe ca punë, sa e ka, sa është maksimalia në kooperativ, t'ju lutem, me gjithë. Cila sa është maksimalia? Nuk e kuptoj, edhe njerë. Sa lek merë, kur ke mbushur kështë... vitet e kooperativës, 37 vitet? Ska lidhje vetë me vitet, ka lidhje me pagesën, mesatarje e pagesave, vëndi punës ku ka qënë. Po me ditë punës, me 203 ditë punë ka kooperativë. E kuptoj, po sa vite ka punuar? 37 vite. Në kooperativë? Pensioni plot, sa është maksimali? Dikute, mesatarisht 270-280 mijë lekë. 150 kooperativa është kooperativë tash. Ta thash edhe një herë, pra që është një formulë në të cilën merre shumë element për bazë zotëri.
ka 37 ditë pune. Ka lidhje vetëm me vitet, ka lidhje me pagesën, me mesatarin. 37 vite, ku i ka të shpërndara këto vite? Ku ka punuar 37 vite, zotëri? Ka punuar 37 vite, merë pension të plotë. Sa është maksimalja në kooperativ kur punë? Edhe njëherë, 37 vite vetëm në kooperativ ka punuar? Po. Sa pension, merë ka dalë pension? Nuk ka dalë pension akoma, po sa duhet marrë? Ok, nuk jam logaritës i pensionit i dashur, nuk e di këtë sa duhet marrë. Jo, maksimali pensioni kooperativ, ta thash, pra, sa mund jetëm. Dikute 200 e pak mi lek. Ke gjë tjetër? Faleminderit. Juve, faleminderit. Shkojmë me telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Është formula, jo, kështu që me gjithë atës ka problem. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Me Klodi po flas. Po, po. Desha të pjesë një diçka. Jetojmë prej shumë vites në shpite ishte për djekurve. Jo dhe për djekurve, të ishte pronarve. Po. A ka më një regull dhe një liqë, pronarët nuk janë paracitur, kur flasë shumë vite, flasë bëjtë vite, që fa përdo të raste? Për shkonin ka dastër, varët që farë ju thot ka dastër a zonjë. Nuk ka më një diçka, me që se mund një... Jo, nuk është se ka në një diçka, sepse është varët nga ka dastëra. Se që farë do ju thot, më kupton? E, zhjo, të më një regull dhe një liqë, dhe një specifik, më kupton? Shumë faleminderit. Juve faleminderit, shkojmë me telefonat tjetër, mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Klodi je. Po, po, bashkë jemi. Jam nga Kosova, jam një darkë e moshuar, po më ka duar pasaportë tani në shkurt. Ka më pas që jam dhe i fundit tim. Po ku e dini, jam shumë kurios ku e dini që jeni drejt fundit. E dini që luajnë dotë për me. Qëfar nuk bëni? Nuk luajnë dotën, si jemi vetëm dhe ashtu dotë, por kam halë për pasaportën, si do bëhet. Si do bëhet, pasaporta nëse të duhet për të lëvizur jashtë, të duhet e re, e paska duhet. Më duhet e re, a kam që... Më pëngojnë, je, përse se tani në shkurt më paska duhet. Pa tjetër që po, nuk mund të lëviz një zonë. Më lejohet? Nuk mund të lëvizni jashtëtetit me pasaportën skaduar, ju duhet e jo, reja. Jo, do të ndjerë pasaportën, po më lejohet këtu të dalë apo jo? Ku të dilni zonjë? Të dalë, të aplikohem. Ku jeni ju, ku jetoni tani? Në Kosovë. Po ku doni të dilni pra? Duhet të ndjerë pasaportën e re. Po shkoni, aplikoni të ndjerë, merni kuponin. E, më lejohet se mune? U lejohet, ka shumë muaj që lejohet zonjë. Ska më karantin. Pasorës vjetë. Nuk lejohesh, ja përndaj. U lejohesh. Kur je vetëm, kështu qenë ka. Po si ke bërë këto kohë, s'ke dalë fare? Po 3 muaj kam unë, që ka s'kam duar. Jo, po nuk ke dalë të kohë, them, si e ke bërë? Po ja, me t'keq, se këtu të dyqani në martë në njeri bukë, në njeri kështu. Lejohet, zërë. Ka shumë muaj që lejohet, në fakt. Faleminderit. Edhe ju faleminderit. Shkojmë me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Flisni, ju lutem, mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Uleni pak zërin e televizorit, ju lutem. Po. Ule. Mirëmëngjes, jeni. Po, mirëmëngjes edhe njëherë. Flisni pra. Mirë, faleminderit. Faleminderit nga televizori. Po, faleminderit. Më thuaj. Ule më zërin televizorit, sa e çuditshme. Ule zërin televizorit, zotri. Po. Po. Mora për t'ju përshëndetur si staf televizion. Rozla. Nuk është se kam në gjë konkrete. Shumë faleminderit. Sa shumë e zgjatë vetëm për një përshëndetje. Faleminderit. I nderuar, shkoj me tjetrën. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Klodi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Nga Tepelena ju telefonova. Nga Tepelena. Po. Po. Jam një nënë divorcuar dhe kam aplikuar për rëndim ekonomike. Më kanë dhënë vetëm 2 muaj edhe më prenë. Pse? Nuk plotëson pikët. Më thonë që nuk plotëson pikët.
si plëcova pikët kur mora vetëm 2 muaj. Unë e njëjta jam, s'kam ndryshuar asgjë. Po, po. Po çfarë ju thon zonjë, në mënyrë që pas 6 muajsh të aplikoni prapë? Vetëm kjo, duhet të aplikosh prapë, më thon. Tani pikët të njëjta të janë. Ky është problemi, unë nuk e di se si funksionon te. Duhet të aplikoni sëri zonjë dhe të thoni që ku qëndron problemi në mënyrë që të merrni masa. Vetëm kjo më thon që nuk e plotësuar pikët. Si 2 muaj unë i plotësova pikët. Çfarë ka kjo iku zonjë? Kjo mbaroi. Çështja është që si bëhet që pikët plotësohen në aplikimin e dytë? Po. Kështu që me një fjalë unë nuk e kuptoj, po të them prapë sepse i njëjti njerëj të njëjta të dhëna janë. Po vazhdon, është marr vendimi tani më, është bisedë kot që bëjmë se pse duhet unë ta merja 2 muaj dhe tani nuk plotësoj pikët. Tani shkoni edhe një herë tek bashkia, nuk e di unë se kush ja u dha përgjigjen. Ju informoni mbi problemin që keni. E kupton? Ta rregulloni atë problemin që keni dhe ta aplikoni sërish, e kupton? Kjo është ideja. Pastaj falenderoj. Çështja që pse mora 2 muaj tani nuk e marr, kjo është për mendimin tim debat kot sepse ju ja u kanë hequr dhe nuk thehet më. Prisja të mirja dhe marsën dhe nuk marr dhan. E kuptoj. Mësoni arsyen se pse dhe ku nuk plotësojnë pikët, aplikoni sërish dhe përfitoni. Po, ju falenderoj. Mirë shumë për telefonatën, shkoj me ty. Alo, përshëndetje dhe ju. Alo, mirëmëngjes. Plotin, mirëmëngjes, vëlla. Po, mirëmëngjes. Nga Vlora po ju telefonoj. Po. Desha të ngrej një shqetësim pasaj për këtë tyre lëra e të fatit. Ju si televizion serios që jemi, blondi, pse nuk bëni një investigim? Ky kryeministri tha që do i çoj burrat në shtëpi grave. Jo burrat, jo vllaqto, jo burra që nuk po shon më. Po na merr dhe fëmijët. Pse? Na shikoni, i ndaluar. Po. Për parë se të vazhdoni, ndjes që të ndërpres. Ka një gjë. Po. Media nuk është, do të thonë, fallxore në kuptimin që ditë çdo gjë ku ndodh dhe çfarë ndodh. Media funksionon mbi bazë të informacioneve që njerëz të ndryshëm, qofshin këta gazetarë apo edhe persona të thjeshtë, publiku që na ndjek, na jap informacionin dhe shkojmë ne, kupton se kështu ku turu. Kupton, ju keni emision atë bum bum, mos e bëni. Po, bum bum, po patjetër. Dgjoj, keni gazetar investigativ si quhen këta? Po. Dhe mund t'i vërtetoni shumë nga të dha, nuk ka rrugic, lagje, që mos ketë kazino, që mos ketë rulet, që mos ketë lotot, hapur fare, atë e mërë, jo këshumë, të në hapur fare. E këpëton, e shumë, shme fjeshtë, mund futesh në dojë lagje, do rrugin, në qëndër të Vlorës, në rrugën kryesore të Vlorës, ke loto, ke rulet, ke hapur fare, pëtoni, nuk, është, më thënë, shumë e fjeshtë për ta verifikuar të gjithë të mund. Na e thoni ku ndodhen dhe vim ne që sot. Dëgjoj vëllai. Ja ta po ta marr, që nga Vlora në qendër tek Apelia. 1. Kë pika, vazhdon më poshtë tek Alitroja, vazhdon këtu tek Baba Ball Big Market, vazhdon më poshtë këtu tek te marketi im, vazhdon më çfarë të më nuk është në çdo rrugë sa vllai. Jan këtu loto. Loto si çishin dikur më. Po si shishin o vllai mor, me sy të lirë fare mund ta shikosh, me sy më thën pa shko vllan. E pa u futur fare, me sy të fare shumë lirë thjesht. Okay. Në rrugën kryesore, dorë skel dhe mund gjesh me jo vllan, për të që them pa përgjegjësi ligjore. Mund të kesh mbi 10-15 sot në rrugën kryesore. Lirë fare me sy të lirë. Sapo të mbaroj emisionin do ta përcjell. Dakor. Faleminderit, miru pas. Shumë faleminderit juve. Shkoj me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Alo, përshëndetje. Flisni, ju lutem. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Po. Kam çunin që e kisha me përmendim kështu kemp. Jam nga Korça. Po. Dhe si që mbyllëm dhe na zuri pandemia dhe s'kam asnjë përgjigje. Po. Nuk keli marrë përgjigje? Po, s'keli marrë përgjigje. Thonë ka shkuar në Tiranë dhe presim. Një vit. Një kuptoj. Kaloj viti që kur zuri pandemija. E di, janë vonuar në fakt. Një kuptoj. Emri si e ka personi interesuar? Gevistian, Beliefi. Me të pyesim i ndaluar.
Dakord? Dakord. Gjithë mirat dhe ditë mbarë. Presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Përshëndetje. Alo? Përshëndetje. Nga Peshkopia. Nga Peshkopia? Po. Po? Unë jam një nantë. Keni shumë zhurma t'ju zonjë? Do shte e telefoni se... Po, nuk ju dëgjoj dot. Nuk ju dëgjoj fare, zonjë. Po, do mundohem të të kuptoj, po? Unë... Kam qënë në kila, para 10 mitër. Po? Dhe... Bëra... Me gazetarën në ora një, e si kam televizor shpi. Po? Dhe më zonë në urdhën direk, po më zonë dhije të bashkile. Shumë mirë. Edhe ata, vetëm në kam të një zonë, dhe në kumë në kjetër në anonurë. Ja ka vëmë ti të fjurë. Dhe vete pensa janë me një zonë. Kush jeni ju zonjë? Si e keni emrin? Alma Sefa, nga Peshkopia. Që të flasë, ke kontaktuar me gazetarët e Ora News, apo jo? Po, e ka disa ditë vjetën, kam qenë gazetarët e Ora News, po që janë, e kam qenë dhe Sefa, dhe i dhanë urdhën direkt për një zonë gjirje. E, kuptova. Me ka vëmë të një zonë. Mirë, të pyesim, zonjë. Po, mirë. Të pyesim, them, të komunikoj prapë me gazetarët. Po, mirë, falënderit. Shumë falënderit dhe juve. Shkojmë me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Mëngjesi. Mirëmëngjesi. Si kaluat, mirë. Mirë, mirë. Urime për emisionin. Falënderit. Na Pepelera flasim. Po. Ore, unë kam bërë taponi e duat ikin për Greqi. Bu televiz do të? Nga Kakavia. Po. Duhet kesh letra të rregullt ta zotri. Po me pasaport. Jo, në Greqi jo. Nuk lëvizë me pasaport. Ende jo. Po me si mundet? Presim edhe pak ditë se mos ndoshta do hapen. Po inshallah zoti valla. Besoj po. Po do zgjasi shumë. Po çështje ditësh ndoshta. Po se jo se bëra e kam bërë taponin dhe më thonë me tampon lëviz për në Greqi. Me letra pune. Vetëm me letra punë, ha? Po. Me pasaport vetë fjalë. Deri tani jo. Shumë faleminderit. Juve faleminderit zotri. Shkoj me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjesi. Flisni, ju lutem. Po. Po. Klodin. Po. Jam një fermier nga zonë e Rëshkoritit, kam aplikuar për atë ligjin që doli për punën e tokës. Për punën e naftës. Po. Ashtë tani kartën e mora, më mbuën telefon vetë më ata, jam Rëshkoriti. Po. Edhe vajta për të marë naftë me atë kartën dhe në ata të tanë. Nuk, e kërë të ka jo, ne kemi të kastrati, ka një vërë ata të marë naftën. Po? E në zona ty është karta zero, nuk ka naftë brenda, shpikoj. Në nëse s'ka brenda, s'ka faj kompanija, zotri. Për sa shkuat ju do më thonë? Kure morët kartën dhe për sa shkuat? Në 24 prim. Dhe kur shkuat? Unë tek kastrati, atje, ajo kompanija. Jo, kur, sa kohë pasi morët atë? Dy dit. E, po, mos ndoshta ka pasur afat, 10 ditora, nuk e di unë për të mbushur me, për do më thëmë për të vendosur si aplikim. Më, keni shkuar herë tjetër, apo jo? Pa vajtë përse i prapë, edhe pa 3 ditës kam kërën, edhe pa në basë. Po kartën, ku e more kartën? Te kërë zona që e saksuar kërë në tjerë, saksuar, ajo, të ku aplikuam në aty, më ullon dhe telefon. Shkoni edhe njëherë aty ku e morët kartën, zotri. Po. E vetëmja rrugë. Faleminderit. Edhe juve shkojmë me telefonatën tjetër, jemi në 5 minutat e fundit. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. O, Klodi. Më thuaj. Erdhi momenti që në këtë vend të dohet demokraci perëndimore. Në që kuptim? Erdhi momenti dhe këtë nuk po e kuptojnë militantët nga gjitha krahët, po vetëm acarohen e... mbrojnë prisat e tyre. Është interesant se prisat sa heri u thuhet që nuk kanë zbatuar kushtetutën
Ata thonë kemi zbatuar kushtetutën dhe ligjet e vendit tim. Mm-hmm. Po kur i kanë zbatuar ligjet e vendit, tere këto ligje në dorë të kujt kanë qenë, sënë të popullit? Jo. Kushtetuta ndryshua dhe 11 nene u bën cop-cop, ju hoqë popullit e drejta po. E kontrolit. Dhe qa bërë popullit jazje? Qoftë ligjit. Jo, e popullit, si të është në të frymën perdimore. Po. Atere ligji ka qenë të është në dorë tyre, pra ndaj brendia e tërë akuzave të ta nuk e bëjnë do të demokraci me frymën perdimore dhe e mbaruan periudën tranzicionin e zgjat 30 vjet. Faleminderit. Okej, okay. Shkoj me telefonat tjetër. Alo, përshëndetje, mirëmëngjesi. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjesi. Urdhoni. Dëshëm me u interesu se këm apliku për legalizim shpije. Po. Edhe nuk më kthye asnjë përgjigje, u bën 10 vjet tani. E kuptoj, te kadastra i ndëluar. Atje merrni përgjigje mbi problematikat apo asaj se çfarë nuk shkon me objektin apo ndërtesën tuaj. 10 pa diskutim që ka një problem aty. Alo, mirëmëngjesi. Përshëndetje, telefonata. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Përshëndetje për emisionin. Shumë faleminderit. Desha të bëja një sugjerim shumë. Ka mundësi mërë në të gjithë vëndët e Europës se tamponi nuk paguhe. Vetëm në Shqipëri paguhe tamponi. E kuptoj. Që është këtë problemi masë? Venë në përdogana njërëzit, këtejen, zhëtë përsejës është prapë, asë njëri nuk vazhdojë, asë... Do më thonë, në shtetë edhe këtu nuk paguhe, të jemi korrekt. Në asë një Jo. Vetëm në Shqipëri. Një sekond. Ka një vendi pas. Edhe në Shqipëri, një moment. Tanjes janë për kor bukë aty. Jo, ka një gjë i ndaluar. Edhe në Shqipëri nuk paguhet tamponi. Paguhet tamponi. Para se të ikësh në Portogana, duhet të paguim tamponin te privati. Të tasë, po pra, edhe në institucione private të shteteve të botës paguhet sepse është privat. Por shtetëror nuk mund të bësh dot tampon. Jo, s'mund ta bësh. Tamponi pa pasur simptoma apo indicie mjekët që je për të bërë tampon. Kjo po është e vërtetë. Por që ata që e bojnë në shtet me simptoma duke telefonuar numrin e urgjencës, ata e bëjnë pa pagesë. Mor, do të ikin në Europën, do të ikin në shtet. E kuptova, pra, e kuptova pjesën. E di, edhe mua e papranueshme më duket, pra nuk po të them gjë për këtë pjesë. Ku do ta bëhet të tampon? Vetëm në privat. Vetëm privat do ta bëhet tampon në shteti? Po. Jo, po. Nëse meqenëse më pyete, po nuk kam për të dhënë sqarime se pse, edhe unë nuk jam dakord, më patjetër. Që për arsye të se dikush kërkon të lëvizja shtetit, pse duhet bëj tamponin në institucione private? U mund ta bënte në shtet. Po shteti pra po nuk funksionon shteti. Nuk po them të funksionon shteti sepse po ai tamponi që shteti nuk mund të bëj do tampon vetëm privati, është më i fuqishëm privati nga shteti. Po, e qartë. Okej. Okay. Është hallë shumë i madh, nuk e di se si do të zgjidhje. Patjetër që është. Njerëzit kanë bukë të hanë, njerëzit kanë probleme nga mëndryshmet, do të paguajë edhe 100 lekë vënë në Portogale, do kthehet prapë. Po. Asnjëri s'do dor. Problem është. Mirë, shpresojmë që të rregullohet. Faleminderit shumë për telefonatën. Shkojmë me tjetrën ndoshta të fundit për sot. Mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Klodi ti e Obir? Unë jam unë. Jam ajo zonja që të mora dije për ata fëmijët e kempit. Po, e kemi çuar në shqetësimin, të presim përgjigjen tani e dashur. Sill dhe pak se të dëgjoj, Obir. Të presim përgjigjen se vetëm një ditë ka kaluar, nuk besoj se e prisje deri sot. Mirë, faleminderit Birin. Edhe juve, faleminderit. Ju e gjithë të tjerët që u bë pjesë e programit sot, ndajemi këtu bashkë për të ritakuar në edicionet informative. Ciao.